Lidhur me borxhet e televizionit publik. Tani, e vërteta historike është që ne kemi tentuar që të krijojmë kushtet që televizioni publik të reformohet. Dhe kemi dështuar me suksesin më të plotë. Nuk e di çfarë do të bëjë drejtuesja e re, po deri tani bilanci i televizionit publik është dështim i suksesshëm, që do të thotë nga borxhi në borxh dhe nga mospërfillja e publikut në mospërfillje. Ne nuk e kemi një televizion publik sot në Shqipëri, kjo është e vërteta. Kemi një kanal atje, po unë personalisht, hera e fundit kur e kam parë televizionin publik shqiptar dhe ju siguroj për këtë, është në vitin 1990 para përmbysjes, kur ishin ato protestat që ata ca i thoshin, ca s'i thoshin, dhe thoshin huliganët dolën këtu, huliganët dolën atje, që atëherë unë televizion publik më nuk kam parë. Kam vajtur i ftuar, po ju siguroj se as veten nuk kam parë. Dhe janë të vetmet intervista, mbas të cilave unë nuk marr asnjë mesazh. Sepse kam shkuar në një përshpirtje atje, që quhet përshpirtje publike. Po, më kanë parë, i kam parë ata në sallë, edhe jashtë studios nuk më ka parë një. Prandaj duhet ndarë mendja. Drejtuesit e televizionit publik të gjithë e dinë, ata që kanë qenë atje kur ne kemi qenë në opozitë, ata që janë nga unë nuk kanë marrë kurrë asnjë mesazh. Asnjë mesazh. Se unë nuk e shoh. Dhe kur ndonjëri nga ju më çon, thotë, "Shi ç'a bën televizioni publik", unë habitem si e ndjek. Por ama, të gjithë i kam takuar mbasi janë zgjedhur. Dhe ju kam thënë vetëm një gjë, mbylleni. Mbylleni. Të njëjtën gjë ju kam thënë të gjithëve. Nxirrni në ekran televizioni publik shqiptar i kërkon ndjesë popullit shqiptar. I kërkon ndjesë të gjitha familjeve në Republikën e Shqipërisë dhe jashtë saj. I kërkon ndjesë dhe për të gjithë ata që nuk jetojnë më dhe që kanë qenë të detyruar, siç jeni dhe ju, të marrin shërbimin më mizerabël publik në glob. Ju premtojmë se do reflektojmë dhe do rikthehemi në ekran kur t'jemi gati. Dhe të bëjnë reformë. Të bëjnë reformë. Si ka mundësi që televizionet e tjera me shumë më pak buxhet bëjnë shumë më tepër sukses? Pse? Sepse buxhetin e tyre nuk e kanë të garantuar. Nuk e kanë garantuar. Duhet ta krijojnë çdo. Televizioni publik e ka të garantuar, jemi borxh, po pastaj se jeni borxh, ç'a doni? Ç'a doni? Ja, e duan të drejtën e Federatës Shqiptare të Futbollit për të transmetuar ndeshjet e kombëtare, sepse kombëtarja duhet dalin në televizionin publik, që nuk e kemi. Por lekët nuk i paguajnë. Pse? Se ne jemi publiku. Doni lekët tona, shkoni te qeveria. Duke qenë se dhe ata të gjuetisë gjetën rrugën që të nxjerrin prapë çiftet, shkoni dhe ju mos kapni në një ashtu, se aty edhe ndodhin këto gjëra. Nuk kemi për t'i dhënë televizionit publik asnjë lek nga taksat e shqiptarëve, deri kur televizioni publik t'i meritoj taksat e shqiptarëve.